cila ishte deklarata klientit tuaj, Zoti Qafa? Ka është në gjendje të japi deklaratë klienti im edhe në masë a ishte caktimi në gjykat pa psikolog, që mund flasë e i pa psikolog. Kërkoj prokuroria këtë masë apo edhe gjykat? Organi akuzës këtë masë dhe miratoj edhe gjykat. Me çfarë argumenti e kërkoj prokuroria? Për shkak kartelës mjekësore, së mundet dhe patologjit që ka, janë një sërë së mundet, Parkinson, demencë e tjera dhe janë këtë së mundet që vendosën... Te cili spital do të trajtojë? Te pesë psikiatria. Me kod kufizuar apo pa fat? Në momentin që do të bëhet një akt ekspertimi tjetër i më pasur, po kjo mbetet për fazën hetimore, nuk është se përcaktohet tek caktimi i detyrimit mas. Masa ka burg, arrest me shtëpi, detyrim paraqitje dhe masa mjekësore 239 apo dhe garancim pasurore dhe mosdalen jashtë shtetit. Këto janë masat. Prokuroria kërkon masat, nuk ka të më dhon pretendencën. Ju ngrini pretendimin që mund mos ketë qenë Zoti Shehu autori, apo jo? Po smundja e Parkinsonit është smundje e tillë që muskujt nuk lejojnë që të jenë të fuqishëm dhe të bëjnë goditje të tilla. Është në kartel mjekësor, konstatohet nga organi akuzës, po ka veprime të tjera në vend ngjarje që çojnë dyshim të arsyeshëm që ai është autori, kryer nga oficerët e policisë gjyqësore. Jemi në fazën e caktimit të masës, nuk kemi përfundim hetimesh dhe po ngrem akuz. Masa për momentin është e parashikuar në 239 të Kodit Procedurës Penale. Kush mund ta ketë kryer këtë krim? Po nuk e di atë zbardh organi akuzës dhe nuk po them se ka kryer dikush tjetër. Për mua është dyshim i arsyeshëm. Personi me Parkinson ket një forcë tillë që të godasë e të shkaktojë vdekje. Përderisa nuk firmos dot me stilolaps, nuk mban dot stilolapsin. Ka vulozë si drejtori se ke bllokun sigurisë me vul, me gisht, me boj. Tu akuzohet që ka godit me bastun. Da zbardhë organi akuzës, nuk maron hetimi me caktimin e masës. Masa është për siguruar personin për rrezik shkrimi e veprës, largohet apo s'largohet, prish apo s'prish provat. Rasti konkret është e shtrimit në spitalin psikiatrik për shkak të patologjive që ka. Faleminderit. Faleminderit.